Shqipëria ka ende shumë punë për të bërë në luftën kundër korrupsionit, i cili është përhapur në shumë fusha të jetës publike dhe biznesit. Kështu deklaroi kryetari i prezencës së OSBE-s në Tiranë, Bruce Berton, i cili i bëri thirrje qeverisë për një kuadër më të mirë ligjor për të përmirësuar klimën e biznesit. Our colleagues from the European Commission noted in the latest report on Albania. Ashtu si kolegët tanë nga Komisioni Europian, diskutuam në progres raportin e fundit për Shqipërinë. Korrupsioni mbizotron në shumë fusha në drejtim të aktiviteteve publike dhe atyre të biznesit. Kjo do të thotë se ka ende një rrugë të gjatë për të ecur për të siguruar se sektori i biznesit dhe jeta shoqërore të jenë të lira nga kërcënimet. Duke ju referuar një studimi nga profesori italian Vittorio Teodonico mbi klimën e biznesit në Europë dhe në Ballkan, presidenti i Shoqatës së Investitorëve të Huaj në Shqipëri, Alexandro Doria, tha se korrupsioni është kancer që kërkon të gjitha përpjekjet për t'u luftuar. Korrupsioni ka ndikim negativ në cilësinë dhe kohën e realizimit të të mirave, shërbimeve dhe punët publike, gjithashtu edhe në mundësinë e përdorimit tyre. Ai cënon konsumatorët dhe veçanërisht shtresat më vulnerabël. Në të njëjtën kohë ai çrregullon administratën publike dhe prish të gjithë ekuilibrat e buxhetit të shtetit. Mbi të gjitha, prishet konkurrenca, ushqehet qarkullimi parash së pakontrolluar, rrudhen investime dhe në fund zjerohet borxhi publik. Këto deklarata u bën gjatë një konference dedikuar antikorrupsionit, me qëllim përmirësimin e klimës së biznesit në Shqipëri, ku ministri Ulsi Manja bëri me dije se Ministria e Drejtësisë ka identifikuar 1370 shërbime, të cilat do të analizohen për të eliminuar dokumentat dhe shkurtimin e afateve dhe burokracive.